son komike tashmë, është fakti që ne nuk arrim dot të ekuilibrojmë pushtetin e njëshit. I gjithë ky diskutim bëhet që ne të korrigjojmë vullnetin e tre burrave. Tre burra dhe një grua, të cilët vendosin renditjen e listës së tyre. Po është normale që do bëjnë listën e tyre. Është tërësisht normale. Ta marr fjalën. Po ajo që unë mendoj, nëse po, s'besoj se më vjen më radha për të folur, po nuk pas 4 vjetësh do të them po të njëjtë gjë. Nuk i dihet. Nuk kam dyshim për se do thosh prapë ditën e gjithë. Do të thosha që do të më pëlqente që në Shqipëri të kishim një sistem si në Shtetet e Bashkuara, ai që garon për të marrë qeverinë, ashtu siç është normale, të garoj për ta marrë atë, të emëroj qeverinë, të ketë një parlament me dy dhoma, siç është Kongresi dhe Senati, të mos ketë zgjedhje një herë në 4 vjet. Të jetë çdo 2 vjet me rotacion, nuk po i hy detajeve për ta shpjeguar si e bëjnë amerikanët, po kjo është dera që i mbyllet çdo biznesmeni i cili e shikon, çdo pasaniku budalla që i bie rruga nga parlamenti po thot po vesh dhe xhaketën e deputetit, që të mos hyj atje sepse i duhet që çdo 2 vjet të shkojë në zgjedhje. Pse nuk bëhet Bill Gatesi senator në Amerikë. Po sa lën mendja. Po se nuk i intereson. Po s'intereson, po. Po nuk i intereson. Po leja pastaj ai është fenomen ti është pse hyn njerëzit, po pse ca para një hyn për përfitim, ca hyn për këta të rit, që ata që kanë politikën zanat, ca nga e majta nga e djatha që. Lorenz, të tregoj gjë shumë bukur se pastaj do ta nis me profesorin se më tha dashi. Për çfarë janë atje? Kush? Për çfarë janë atje? Por njerëz që kanë dhënë nga 1 milion, 2 milion dollar për të bërë deputet. Edhe pastaj kanë humbur pasurinë, edhe kanë kuptuar që s'dinas të flasin parlament. Lorenz, më thuaj një gjë të sinqertë. Po do të thuash më të sinqertë. Jo, jo, dua një pyetje, po do të më thuash të sinqertë. Do ma premtosh tu jeni 7 burra ju dhe unë 8. Ti e di që unë sa fjalime deputetësh ke shkruar në jetën tënde që si shkruanin dot vetë. Atëherë po do të them rekordin e kam arritur 14 fjalime në një seancë. Tani kafën i bëni çiklan, ja dali. Po për çështë tash nuk i lexojnë dot mirë. Vazhdimisht e para. Vendi problemi është nuk i lexojnë dot mirë. Më fal. Se po e ke bërë. Atëherë meqense më pyeti Blendi, mund të thuash. Prit. Lorenz, përsërit edhe një herë. Sa fjalime deputetësh ke bërë në një seancë? 14. Po ishin edhe PD edhe PS. Pra i fusi edhe në replikë me njëri. Ka pasur miq. Tashi, jo rekordi. Më fal. Duhet të sqaroj një gjë Lenci. Edhe lexon korporatën pastaj ti kur shkon. Se vi duhet të sqaroj një gjë, se po i ka bërë për këtë parlamentin tani. Del keq Lenci. Jo, ato që kishin ditë. Jo për këtë. Lorenzi, mund ta vazhdoj edhe më. 14 fjalime deputetësh ka bërë Lorenzi për një seancë vetëm. Interesante është vetëm Lorenzi. Po mi mo, të mirë që ja bëje. Po i vije edhe ta lexonin se është puna e diksionit e gjërave. Do të na patiku. Më pëlqen pyetja jote, s'do të jepja përgjigje, në asnjëherë than, nëse ti nuk je protagonist në një gjë të tillë. Përpara një seance do ta kujtoj tani, përpara një seance të parlamentit kur diskutoi për hapjen e kutive të votimit në mars të 2010-s. Po, pse më imën, po? Ke qenë përpara parlamentit që bëhet të enten për darkë me doktorin bashkë me zotin Frangaj. Dhe doktori, mjeshtër si që është gjithmonë, të pyet në humore si për njohë si mirë i verave, dhe thotë, o fevzi, qëfar të them do një gjithë tjetër. Dhe një nga shakat që bërëti ishte edhe kjo punë e fjalimeve që bërë. Të sëmbaj mëndë, Lorenz. E kishe, të një dhe ti i sinqer, më të rejtë. Jo, që ti jësë më sëmbaj mëndë, që ti bënd fjalime dhe gjusëmës parlamentit duke kisha. Tani jo më. Parlamentin e shkuar 20 deputetët. Një që kanë staf mërë zotrit vetën e pare, dyta. Merë shivi këta dyja ku i ke. Kam folë në herë me letër. Dallimi është këta. Ne mbajmë në letër dot më burr. Kjo është çështja. Puna është. Ai pa gjë, po ja kam bërë verësia. Atëherë, pyetja është shit. Pyetja është shit, dëgjoj. Po i dhe përgjigje tani kthej. Jo se paguin, mos u angoku. Jo se ke bërë për shoqënia ti apo. Atëherë edhe një herë pra. Do ta vazhdoja. Se tre kardoj deri në fund të morit. Treguash. Më fal pra. Ky është super live. Të lutem opinion pika live në Lorenzo Parlendi. Po edhe pyetjen e dashit. Të bëj një shtime një seancë. 14 herë 1000. Lorenzo, sa është kostoja për një fjalë? Jo, për një seancë ta mbaroj. Po. Ta mbaroj. Atëherë ishin dy gjëra që më bënin mua ta bëja një gjë të tillë. Po. Miqësia. E para që duke edhe parlamenti mirë. Miqësia. Domethënë kisha njerëz që doja realisht ndihmoja. Po. Dhe po mirë, replikë si bëje me veten. Ja, ta them unë, ta them. Dhe dëshira për t'u tallur. Në këtë vend
për të tallur me miqt. Në këtë. Ora po ke marr lekët në kushtall? Për të gjithë. Jo. Nga ai parlament, atë më fal, është po dëgjoj për një sekond, jam po ta them. Tani po të flas seriozisht, të lutem. Po në atë parlament doktori deklaron në atë seancë thotë, ai që u bën fjalime ditën dhe ju tall klubeve natën. Ke qenë edhe ti dëshmitari kësaj gjëje. Ne s'e bajmë ndonjë. Dhe shakaja që un kam bërë më pas. Kurun seriozisht. Po dëgjoj një sekond. Refuzova. Dhe fillova ti shmangja ti. Dhe s'bëje më fjalime. Ishte se thash, e mori vesh doktori, e mori vesh doktori. Doktori thotë se një faqe fjalimi, më dëgjoj mandi për termin. Thotë kushton 100 euro, më ka ardhur Ridvani me bllokun e tatimeve, duhet paguar. Po, po, se ke bërë evazion fiskal. U larguan. Ke bërë evazion, nese, dërën stani. Dhe për humor. Iku, tani, këthejmë dhe e lërën. Ta vazhdoj seriosisht. Jo, do flasë prapë. Atere, dhe njerë, cili është sistemi në vëndet fqi, këtu janë vëndet fqi, qëfar sistemi kanë, dhe qëfar sistemi në anën tjetër, kanë kryesisht vëndet e botës. Pra, këtu kemi vetëm fqinjë tanë, më pas dëshojmë,